Mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Knaqësi që të kem këtu. Mirë se ke ardhur. Faleminderit shumë për kohën. Hajde. Mu bashko. Një stil shumë i veçantë, nuk e di për kujdesesh vet, ndihmon dikush. Nona i qep apo i vjen i qep. Okej. Okay. Nona jam. Nona jote. Po. E ka pasion prej moti qepjen apo vetëm me ty këtu? Tash 40 vite që është rroba qepse, tash jeton në Amerikë, po përpara në Pej ka qenë, mos më thonë, rroba qepse më e mirë në Kosovë. Qatë shumë ka pas punë, si do mos gjatë maturave, dasmave, dverës, që u duf kemi me i refuzu. Derit në piken që një person e patë pa ditë në gjëgjë. Për? Për s'kam ri me kry, se këtë qatë shumë punë. Edhe ka, o kona si rasti që e ka marë kështu të hajtë, vishë për asja dhe të një më fundë normalisht. Vishë për hapë e mandej? S'kam ri, s'm ri njërin të krejt mi bu. Andoj që ja ke marë pak dorën edhe ti hapë aden? Po, qepi e dhonë, po. Amo këto veshjet e mija. Zakonisht, vjetë kur kam qenë në parad, një duke kom pas me Lule Djeli, ato e kom qenë vetë. Po, për sene ma speciale, unë e kom pasë në premirën e filmit në Kanad, këta për në hapjen e festivalit. Kështu që thash pëse pës me pru prapë, se Adelina Rose është trëndu fili. Da man identifiku se me Adelina Rose. Unë thash edhe shikuesve, jemi në javën e krenari. Kësë për t'i shmullë me ta, se... Apo e ki të lash, po mund është të shta dhe durt me i lëviz, që shtë të shëndijesh kampi. Po jështë të një shtypës, kjo kështë që shtë... Po dërën më smja hub dizajnin, okej. Jo, maj qështë. Qështë gjeti kjo javë e krenaris, që sa ku je ardhë në Kosovë edhe... Po në humri, do me thonë para dy dite. Bashkë në kohë për javën e krenaris, ala nuk kom ujtë me marë pjesë në aktivitetet ndryshme, vish ka fillu, do me thonë, tanën, ka qenë konferenca e hapjes, me musafir të ndryshëm, që ku fatkecisht prezidentja dhe kryeministri nuk ishen të pranishëm. Se nuk ishen, kanë qenë jashtë dhe një të po? Kanë qenë të angazhu me sanë tjera, i kuptoj njerës që kanë punë ka shërëndësishme si reprezentimin një shtetit, po, do me thonë, në vitë tjera shpresojmë që e këqyrin kalendarin edhe nështë ta e rezervojnë javën e krenaris, agendën ma heret, sepse normalisht popullion ka nevoj me i pas ato figura. Shpresojmë në paradë dhe tjenë, vitin e kalion ka qenë, zotri kryeministër Albin Kurti, po prezidentja nuk ishte, nuk e di në vitin e kalion se ma i men, po unë isha aty kryesori, a kështë që... Qajo me anti, ta shuhim qështë dhe të rjedhë këtë vetë, sa për vrinë dalimin prej vitit në vetë tek njerëzit dhe pranimi i qytetarëve të tjerë për komunitetin? Ka dalim për vitit në vetë, sidomos në aspektin artistik, tash që kemi fillu me pru edhe na me kontribu në shëqërin tonë si performansave, kemi fillu me shfaqe teatrale, unë e kam realizu një shfaqe teatrale vitin e kalum për javën e krenaris, e quajtur Mrenda Katër Mureve, edhe ka të bëj me i thyqë ato muret, me dalë, me pranu vetën, edhe me të regu pak në gjarjet e personave të këti komunitetit, sfidat që i kalojme dhe se cili person në shfaqe ka qenë pjestari komunitetit edhe qopë drag queen edhe për herë të parë ka pas edhe drag king, që është dhe më thonë një femë që përtretizon një mashkull, edhe ka shku aqë mirë dhe tani jënë kërku me siel shfaqe tjera dhe nesër është një shfaqe e rej e punu me pre Alinda Morines që me nëzë përpres me e pa, është aktiviteti i parë që përshkoj me e pa edhe aty kojmë shëqëri që kanë qenë edhe në shfaqe tem që jënë të marë pjesë dhe juroj sukses edhe me pasit ku përshkan arti jonë të kontribojmë edhe na më shumë si sa që kjo storja jonë që normalisht duhet me u folë, po nuk jemi gjithmonë vetëm viktima dhe ne jemi pjesë e shoqërisë edhe neve mujme kontribu në mënyrat ndryshme. Arti është një pjesë ku shumica e komunitetit tonë e gjenë vetën edhe, dhe më thonë, jemi të kontribuojmë. Kontribuani nëse cilën fushtët të artit, e besa dhe për te artit mund të ketë edhe shumë profesionet të tjera. Profesionet tjera, aty vetëm se jemi, po fatkecështë në shumë profesionet ndryshme
kapje start komunitetit, por nuk e kanë atë lirin me dal hapën që janë ke start komunitetit, po shpresoj që me punën tonë, me punën e organizatave, me paradat, shumë shpejt kanë me fillu njerëz me pranu vetë vetën, se do të mja njësë mas pari për vetë vetës, që tani edhe tjertë me të pranu, edhe tani keni me pa që ka gjithë kanë, se cilën fush persona që janë, do më thonë, identifikohen si pjesëtar të komunitetit, që nuk ka shumë rëndësi se sa qa bëjën me dikën në ndonë temë personalin ose kënde dashuraja, kush më dashuran, mu ajo ka shumë rëndësi është ti si person qka kontribuan edhe qka bën do me thonë qaja kontributi jetë për shëqërin tonë. Po është e mirë me pa tjerë që ka eksistanë, se shumica e kohës mëngësia njerëzve është që kanë ardhë prej të hujve, tash përshojnë televizor, po dojnë më bo si të hujte, dhe tash kjo sfundi po dojnë me hinë Evropë, për me hinë Evropë dhëtë me i bo qëto stane. Wanda Sykes, një aktore e famshme, thëtë me një stand-up, tash të tijonë sa mujë me thonë këtu, se është pak... Po nuk qohë dikush me mëngjes me thonë përbëj që të cenë. Sot, pisot, dhe tonë du me bo që ta, dhe me thonë nuk është që ashtu, na e lindë, preferencat e tona janë që ato që na e ndjim mrenda neve, nuk është një sen që e mësën, ose që ta jebë dikush me bo dhe ta është sot dhe tutje, jem geja për lesbike, nuk të imponohet. Kur ka qenë hira e parë se ti ke thy këto muret me vetën të ndë? Me vetën të më ka qenë në vitin 2017, po edhe para asaj, po kur kam dalë hapta, zë me thonë, në familje, ka qenë 2017, edhe tani e këmë bo një film për këtë storje që quat I Love You More, sepse erdi një mundësi që familja jam me shku me u bartë në Amerikë, e fitu më Green Carden, edhe nuk dësha me u bajtë se e kisha dashnin këtu, edhe nuk i kisha taku hakoma, se ka qenë përmes online, dhe me thonë, edhe a ishte në Gjermanin atë kohë, edhe Vera, edhe familja jem u bo që ashtë që me shku nga një mujë para se me taku, e na ishim të folë që 8 mujë online, edhe në isha në gjendje, dhe me thonë, me lonë mundësin me shku në Amerikë për një jetë matë mirë, kjo vit në 2010-ën. Që ndodhe më ndej? Nuk shkova. Nuk shkove? Nuk shkova, kemi shku masa ndejna, po dole haptas, ka ndodhë shumë sanë tjera që tash veqen në film, njerëz mujnë me pa dhe me kuptu këtë storjen, po kemi mri dheri të marveshja që me najtë, me taku, me pas qatë ndjesi, edhe prindja ma ka respektu qatë zanë, ka pas normalisht sfida edhe dheri sa të kuptën, sepse asë një print nuk tash nështë ta ka dhe print po ka, por në kohën temë edhe ma përpara gjithmonë jënë friksu, normalisht nuk e pranojnë fillim se nënojnë se fëmija ka me hjekë shumë, edhe hjekin se përshka këshëqëris, edhe përsa ta nuk e pranojnë. Tandje kër e kupton që kjo je kush je edhe të bënd të lumë tënë, normalisht prindje është prindë dhe gjithmonë e pranën fëmine vetë. Tash është ose me pranu ose me humpë, dhe asë një prindë se pësaj që dhe me humpë fëmine vetë. Kështu që e më pranun edhe e takova, edhe ta një filmin e shë, po dashnja e parë, edhe në film aty, nëse mëj me përmenë shumë shpejt, në film nuk është që e të regoj shumë historin mes këtë në dy djemve, dashurinë që e kanë me zveti, është ma shumë dashuria mes nanës dhe djallit, edhe që i raporti prend fmi dheri të kuptimi i që jam i dashurum, pa marë parasysh gjenis, jam i dashurum, se na mungon që ajo në kulturën tonë me formë e prindin tonë. Pse me më të regu një shaka për një shoqë që e ngusht me mjajpë këshila kur nana ose baba jem që kanë bo para me e mujnë me bo mas njëti se ta dojnë të miren. Ma shumë se kush do tjetër. Ma shumë se kush do tjetër, kështë që qatë të raport ju mundu me spjegu në fel mas shumë, të do më thonë është ma shumë dashni me djallit edhe nane se sa ajo tjetra po do më thonë prejkët në film edhe është për qatë a filmi. Në këtë pjesën e dashurisë, kur ma përmende, i bje që jenë gjendje me bo gjithë shka për dashurinë edhe atër kur ti ndjenë prej zvërtetit. Që shje sot me feelings, me ndjenja? Hëtë thuja qëta, që ju me temë qëtash, se jam gjendje me bo gjithë shka për dashurinë, se dashurinë nuk është që vjenë qëtë ditë. Pas tentimeve të mija në adoleshenës, të më thonë,
kam fillu me 17 vjet, tani kam pas tashni kam pas lidhjet që më kanë ecë deri në 3 vjet. Po kur nuk e gjen vetveten, edhe nuk je vetvetja komplet, as dashnia nuk ka më funksionuar sepse thjesht nuk janë dashuruar me ty si ti që je si person. Tash që e kam gjetë vetveten plotësisht edhe po më imë eksperimentu me pra, si cilin... më ta uru fesën. Gjithsysh, edhe shumë shpejt martesën. Do më thonë, s'kam funksionu ato dashni ma përpara, për shkak se si më kom vetvetja. E tash jam me një pikë ku kom bodhe do vjetë edhe e kom pas një pauzë 7 vjeqare që i vishë që kom përkështu filmet, karierës tem. Ku e gjetë këtë dashnin? Është i lidhën me artin, me filmin jo, që u taku? Jo, heqë, me nështë që aja u konë bukuria e qësaj dashnije që me kur gjo heqë kejtë e konë ndërta që ka jam one, edhe u konë që aja qëtësia që mu më ka vyft, se kom pas një natë shumë, një ku jëmë konë shumë i angazhum me performanca, gjdo natë, gati këjtë verën, gjdo vikend, kom pru diqka të rejë në performancat e mija dhe fillova edhe me pas, dhe më thonë, fanca që vishin se cilin show, edhe kush kësha në pej, më vishin pej, kush kësha dika tjetër, vishin dika tjetër, dhe normalisht që ajo pak lodhesh në pikën që jeta e natës të bëhet e përditshme sepse tash është puna jam. Një rutinë që të konsumon, të merë shumë energji. Puna jam, edhe tash unë s'kom qef as me dalë, mos, dhe kur dalë më doko si jem të punu. Edhe, do më thonë, e përfundojsh a performancën dhe shkojsh atë aja dhe ishte, do më thonë, se s'ka dalë, s'ka arda, të asë në performancë e jam fillim, se nuk është out, edhe që ajo qëtësia u punë që më ka pëllqy shumë edhe të një jena lidhë, jena jeng-jeng i një tjetërit. Dasëm së shpeti, apo qëfar dasë me këshë pas qefni me në me bo? Shumë të vogël, një ceremoni të vogël, me shumë e familje, njerës që në adorën, që në respektojnë, që në pranojnë në plajsh, një ceremoni të vogël, kemi tentu me e bojë vjetë, nuk në ka dhonë vizën ambasada Amerikës, i përshëndes. E tash jemi hi në rrugën tjetër, i kom shti letra të shu të amën si të fejuar, edhe janë aprovu, mujën e kalumë, tash shumë shpejt, bodhë me arë dhe është ajo tripi 90 day fiancë, i mbasit vjena që i kena 90 dit me u martu edhe shumë të dishkat vogël, veç me familje. Okej, po besoj që kom e qenë pralore që ashtu që shtje ki me agjinu, sa dhe që e vogël, po kure përmende dhe plajën, po ja shtonë halja ma shumë dukurin. Ajo, kretanet të ndreqë. Me përmende edhe filmin, me përmende edhe që nesër dhe t'jesh për hirtë parë në aktivitetë jove së krenaris, edhe gjatë kësa jove ku se cili prej komunitetit edhe jashtë komunitetit të ndonë që të ngrisë zërin për trajtimin e barabartë të të gjithë pjesarve të komunitetit. A kondë një, a e shgënyi për ndojkuj që ndoshta e ke pritë shumë e të përkra, qoftë të personaj publik që ndoshta e ke pa mediatikesh duke qenë pro komunitetit edhe të drejtave të barabarta, po ndoshta në një moment të dytë ose tretë vështë ka befasu dhe ke thonë me vetën, po aske që kjo person që ishte në përkrahja tonën? Ka shumë persona, por nuk jam tip që kom qef me përmen emra, për asy se jetës kusë si dijet. Jo, s'pët kërkoj edhe emra, vështë historija e këtë ndohë. Jo, vështë për thamë një aspektin që jetës kusë si dijet, më prapë me na qitë puna, a është punë së më interesant që a ke bo, vështë nëse është një mesajë mirë ose një punë e mirë fillt, e boj, sepse njerës të gabojnë, njerës mujnë me ndryshu, se edhe në një ko arti drag nuk më ka pëlqy, edhe tash jam vetë drag queen. Kështu që nuk me thonë edhe mu, tash me gjeti kush atë ko, kur kom thonë, oh, të të kryet mu që kjo show, se të isha vish me u kry showin në klab që me... Se s'ka pëlqy në filem? Sepse ma merke kohen që e kisha, unë e isha në klab 18 vjetë, edhe i kisha 18 vjetë për hirtë parë në gay klab në Amerikë,
edhe ishte vetëm një herë një javë që bën 18 vjeçart me shku në klub, okay. E qatë kohë ma merë ke 2 orë showi, unë e dysha me shku atë më knash, me këtësy, me taku, dika, me boqef, edhe nuk më pëlqej, po tani masa nena të i pa, performanca të i kuptu që ka një mesaj, arti drag është shumë politik, për qënë shumë mesajë, ta shumë ma shumë o bo mainstream, gjithë ka në përbotë dhe... A e kanë ditë familja, ose masakësisht për babim, duke të këmë të zhushë, nuk e ka ditë deri vonë për punën jo, e drag queen? Se di kështu hala e den. Po? Po mene e den se ka telefone, televizare, e she, edhe bileni ditë që më konë në shpe, edhe qëshështë të si krejt na, ta shë jena bo në telefon të i këshur kjetë vedu dola, për një moment edhe veqe heki se kesh atë praninshëm, që besoj që e den, për nuk më nalë për kur gjoheq, e kemi raportin kështumë se prap është burë shqiptar, o rritë me qatë mendit këtuhit, po nuk më kanalë asë njerë më kanë bështet, qofë me shkollën, qofë me gjithë shka një jetë, edhe për me arë këtu më ka pru në aeroportë, edhe pëse shë kështë nana jema tje po marron fustana, si që aty në shpe. Me kone ndryshe nuk më kishë përkra në asë një aspekt, po prap se prap, që stash fëmijë më ka. Sigurisht. Edhe... Po, kështu me e full, a cen, jo, si me mamin, jo. Nuk është se ka tentu me të bo ma shumë pytje, ose thjesht me të kuptu për mes fjallëve, a? Jo. Një fara provimi si në heshtje. Jo, se thash e kena qatë kulturën që halon nuk jena ashtu më ullë edhe me full për në gjenja tona. Në për mes filmave të mi, më nona mi shfa që të karaktere, që të sene tash edhe për mes intervistave, më nona mi kalzu, që të sene që kur të këqyrë ajton e të kuptan që mujna më ullë edhe me pas një vised, jena dy të rriton, nuk është na i sen që adin, nuk të të mi hartë tërp. Po edhe na, që të është gabimi ma shumë edhe të na, si fmi, që nuk e marim iniciativen, si të mos adolescent, nuk e marim iniciativen dhe na, mi thonë, okej, ullo dhe ta spjegaj. Po vish i natosëm edhe e mshelim deren edhe nuk dojmë e folë, se s'pëmdan. Po, një farloj, kesh menagjimi i dy anëve. Nështë ta duhet edhe na, paka shumë me jau jep që atë edukim, që okej, ka dhe qështo. E unë përmënona për mes intervistave, kështu që isha Allah e krymë punën në vetë. Unë jëmë kretë një katë e fundër që për fond, me qenë se më përmende edhe qëtësin të andë e shpirtnore, me një dashni tre, me fejes e me dasëm, keni planifiku, ose cilat jëmë planet e juja për të ardhmen, do të vendosni për të adoptu në një fmi, të azgjeroni familjen, që shë keni mendu? Për momentin, me fmi, jo, e kemi një matës, balësht, jena të mënu me ngritë një tjetërin, personalisht, o borë jetë aqa që fështirë që vetë vetën me këqyrë është shumë fështirë dhe nuk përdu me pru një fmi një që nuk mojë mja jepë matë mirë në botë, si të mos kur jëm rritu në vetë në Kosovë 17 vjetë edhe jëm rritë me kushte shumë të vogla dhe si të mos bansë luftës, kreti kemi pasë ato eksperienca, nuk përdu me pru me një botë një fmi, që me i pak i qëto sene që janë të ndohë, dhe të ndrejqet pak bota, jam të mundu me i ndrejqet të sene, do me ndi me qa që hamoj, normal, se s'moj me bokit senet, të një si dihet, ma vonë, se sënë e bëjqë të sene, në të njëtën, me nëzipurrin, në kom, qëtash, me tonë këto shtikla, mas një 10 vjetë, si dihet. Ke shumë qef me të pasët këto, si do mas, ju vetëm pëse është edhe jo ava krenaris, por edhe me të pas një bisejtë shtu të mandi menzionale, edhe për vetën tënde, edhe për mendimet e tua, për tema caktume, besa edhe për ato personale, falim dire që ndërë.